Der themi afronizet deputetë të Bundestagut gjerman. Ndodhen prej muajsh në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të neutralizuar dhe për t'i paraprirë ardhjes së Trumpit në pushtet, për të mos ndodhur ajo mënyrë, ajo qasje e papërgatitur e Gjermanisë, Francës dhe Europës në mandatin e parë të Trumpit. Le të themi edhe rrethanat gjeopolitike kanë ndryshuar. Po. Sepse nuk kemi më një Merkel e cila ishte për hapjen e dyerve të Europës, hapjen e Gjermanisë, futjen e emigracionit, për një qasje tjetër me Rusinë etj etj. Për një BE të zgjeruar, për një BE solidare. Po. Po. Sot Europa në disa këndvështrime është afër kërkesave që kishte Trumpin në mandatin e parë. Le të themi, Gjermania dhe Franca e kalojnë madje përqindjen e kuotave që kanë detyrime në si anëtare të NATO-s. Pra, atë pretendim që kishte për tërheqje SBA-ja e Trumpit, sot nuk e ka, sepse disa vendet BE-se plotësojnë. E dyta, vetë BE-ja kërkon të ngrejë një mur për të ndalur emigracionin dhe për të ngritur kufit, ashtu si që po mbyllë murin me Meksikën Donald Trump. Pra, ka një qasje tërësisht afër. Nga ana tjetër, Europa është dëmtuar më shumë nga lufta në Ukrainë se vetë Shteteve Bashkuara të Amerikës që janë kundër kësaj lufte. Dhe shumë europianë dëshirojnë një orë më parë ti jepet fund kësaj lufte. Pra, ka një qasje të re, por me gjitha të, pavarësisht kësaj, ndonë se Donald Trump është një gjyshi gjerman nga Bavaria, përsëri gjermanët nuk e mirëpresin si kandidaturë, dhe ka analiza shumë gjëra dhe gjata në lidhje me dëmin ekonomik dhe tregut europian që mund t'i vijë nga ardhja e Donald Trumpit, dhe i cili mund t'jetë dëmton tërësisht ekonominë europiane dhe mund t'jetë ndjeshme padyshim dhe në Shqipëri, se kur dëmtohet gjithë ekonomia europiane, Shqipëria nuk mund të qëndrojë jashtë. Dhe edhe për këtë kemi folur pak, se po të pyesë është bizneset që ato pak them në kuptimin e ekonomisë vogël, unë në dëshmi të tyre, kur flasë Kreshnik, thonë që e kemi ndjerë plotësisht çështjen e luftës. Sepse ka dhe një problem tjetër, realiteti është që pas i filloj lufta, çmimet u rritën, çmimet e konsumit, por dhe ato imobiliare, u rritën më shumë se gjatë pandemisë. Pra, lufta i dha një goditje më të fortë ekonomisë se sa vetë pandemia. Dhe, si pas gjithë gjasave, kjo luftë me demokratët në pushtet, është futur në një tunel pa dritë jeshile. Dhe ka shumë Europian që shikojnë si mundësi të mbylljes luftës ardhjen e Donald Trumpit. Nga ana tjetër, ju thash që shpesher unë kam si referencë të parashikimit të zgjedhjeve lobin hebre. Lobi hebre dhe Izraeli janë deklaruar tërsisht pro Trumpit. Dihet që Netanyahu ishte mik në shtëpinë e Trumpit dhe ata e mbështesin fuqishëm në këto zgjedhje dhe shpesher ata janë një lloj lakmusi, janë një lloj barometri që ku shkon lobi hebre, aty shkon fitoria. Pavarësisht se edhe në këtë rast, edhe në rastin me Netanyahu, flasim prapë mik i. Do të thonë, Trumpi të çon gjithmonë në biseda politike të personalizuara. Do të thonë, e ka mik personal, është në shtëpinë e tij, ka marrë pjesë të dasma, ka të tilla fabula. Po, për një arsye, sepse kjo është dhe strategjia që ka me Bashkimin Evropian. Trumpi thotë, unë se një fare bëhen, unë do vendosë marrëdhënie bilaterale, që do të thotë marrëdhënie me Gjermaninë, marrëdhënie me Francën, me Hungarinë. Viktor Orban thotë kam hapur shampanjën. Po. Ai e injoron Bashkimin Evropian në tërësi dhe si institucion kontekst evropian. Shqiptarët dëmtohen në çdo lloj aspekti, po tash. Do ta bëjmë atë diskutimin që dëmtohen shqiptarët, se dua ta bëjmë mirëfilli, po më thuaj kur Trumpi elaboron tezën që unë do të pushoj luftën edhe do të kem bisedime me Putin. Si vion bisedime në, sepse nuk arritëm do... Në kurrisë të Ukrajinës do jetë bisedimet, se do jenë kurrisë të Rusisë. Nga bisedimet për
përfundimin e luftës dhe një zgjidhje paqësore, zgjidhja paqësore është vetëm një, ndarja e Ukrainës. Nuk mendoj që ka absolutisht një plan B. Ka vetëm një plan, ndarja e Ukrainës, dhe ajo është marrëveshja që do të imponoj Trumpi duke u tërhequr nga NATO dhe duke mos i dhënë ndihmë Ukrainës. Çfarë presidenti krijon kjo në Evropë? Tani, në rast se bëhet zgjidhja duke nda Ukrainën e duke i dhënë një pjesë Rusisë, çfarë presidenti krijon në Evropë? Disa nga partitë nacionaliste të ekstremit majtë dhe djathtë janë rritur në mënyrë drastike në zgjedhjet e fundit për eurodeputet, që do të thotë në Austri, në Francë, në Gjermani, dhe ato kanë të njëjtat qëndrime me Trumpin, që do të thotë janë për të dhënë fund luftës, janë për të gjetur marrëveshje me Putinin, dhe janë haptazi për të ndërprerë ndihmat, qoftë ndihmën ushtarake, qoftë financiare, qoftë dhe për të mbyllur kufin emigrantëve ukrainas në Europë. Dhe në këtë prizëm, Trumpi ka disa parti politike që po fuqizohen dhe po shkojnë drejt pushtetit në disa vende kryesore që janë lider të Bashkimit Evropian, që do të thotë shqiptarët duhet të jenë të ndërgjeshëm që nëse Trump vjen në pushtet, sipas gjithë gjasave do kemi një erë të re politike në vendet kryesore të Bashkimit Evropian. Gjithsesi, ka disa vende që të cilat do të jenë më pak apo më shumë të interesuara për Shqipërinë. Pra, le të themi ekstremistët në Gjermani, qeveria e majt në Gjermani do të bjerë. Që do të thotë Scholz nuk do të jetë më kancelar, sipas gjithë sondazheve që shpallen çdo ditë të diele, ata dalin në mënyrë katastrofike 15%. Dhe si pas gjithë gjasave, kancelari i ri i Gjermanisë vitin e ardhshëm do tjetë Friedrich Merz, që është shefi i CDU-s dhe që është një nga më filo-amerikanët që ka njohur Gjermania në tre dekadat e fundit, për shkak sepse të backgroundit të ti të përfshirjes në biznes me korporatë amerikane, me jetesën e ti, shkollimin e ti, dhe në këtë kontekst, ardhja e Merz, pritet që pavarësisht se kush do të fitoj Trump apo Harris, të ketë një marrëdhënie dhe një qasje të re në raportet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por padyshim që kjo do të rrisë Partinë Naziste, Aleancën për Gjermaninë, e cila alternativën për Gjermaninë, e cila do të rritet shumë në përqindje, por nuk besoj që do të vinë pushtet në vitin e ardhshëm, sepse mendoj që demokristianët në Gjermani, e djathta në Gjermani dhe qendra do të krijojnë një koalicion më të gjerë për të çmangur ardhin e nazistëve në pushtet, por gjithsesi do të ketë një fuqizim të gjithë këtyre partive në Parlamentin Evropian, që do të thonë do të jenë pjesë e një vendimarrje më të gjerë dhe padyshim do ndryshoj qasja e Bashkimit Evropian në politikat e zgjerimit. Po që dhe deri tani politikat e zgjerimit nuk janë ato që ne prisnim të ishin para viteve 2012-2011, janë zvarritur, dikush ka thënë lodhja e zgjerimit evropian, e ka fajin Evropa, dikush tjetër ka thënë konflikti midis Kosovës dhe Serbisë ka vendosur ngërçin edhe për Shqipërinë edhe për precedentet e Bosnjës etj. Nuk kemi pasur një bashkim evropian i cili ka ditur të zgjidh problemin e konfliktit ballkanik për ta vendosur si një të tërë brenda BE-s. Jemi deri diku të qartë këtu dhe prandaj Amerika sa herë ka ndërhyrë është bërë prevalente në gjithçka që ka thënë, sepse duket sikur ka zvarritje të proceseve europiane. Dhe këtë e ka ndjerë dhe Europa vetë, Kreshnik, ndërko, shikoje rezultatin, besoje shikon edhe ti në ekranin që kemi këtu, deri në këto momente përsëri nuk është asgjë për të duar trokitur në kuptimin e ndonjë fituse, se përsëri vijojmë me ato votat të ditura, jemi në këto momente 14 nga 51 shtete ku përfshihet dhe DC, do me thënë 50 plus DC 1, 35 vota elektorale për Kamala Harris dhe 95 vota elektorale për Donald Trump.